Për të 5-ën ditë me radhë, vendi po përballet me shtrëngata shiut të her pashershme dhe her të fort. Në Shkodër dhe Lezhë, dy qarqet më të prekur, si përfaqja e tokës së përmbytur për llogaritet në gati 2000 hektar. Reshjet intensive kanë shkaktuar shkarje dherash dhe probleme me furnizimin me energji elektrike në Gjirokastër, Elbasan dhe Shkodër. Nga të gjitha raportimet në qendrën kombëtare operacionale të emergjencave civile nuk paraqiten problematika theksuara. Pritën reshje intensive deri lokalisht intensive në qarqet Shkodër, Kukës, Vlorë dhe Gjirokastër, ndërsa në qarqet e tjera priten reshje mesatare. Reshjet pritet të shoqërohen edhe me shtëngata në qarqet Shkodër, Vlorë dhe Gjirokastër. Ndërkohë, në kaskadën e Drinit dhe digën Ura e Fanit, vijon shkarkimi ujit për shkak të prurjeve të mëdha. Në kaskadën e Drinit vijojnë shkarkimet me 300 metra kubë në sekundë. Ditën e sotme, si pasoj e ulljes sasisë së reshjeve në qarkun e Lezhës, kemi shkarkime në diga Ura e Fanit me 80 metra kubë në sekundë. Në qarkun e Kuksit, në lartësit mbi 700 metër, vendin e reshjeve të shiut e ka zënë dëbora, e cila ka një trashësi deri në 15 cm. Rrugët kryesore dhe ato rurale janë të kalueshme, dhe sipas drejtuesve të automjeteve, nuk raportohen probleme apo bllokime. Pa po, ndërprerje apo jo, mirë. A ka mjet të bërë pas rrugës të rrugës? Ja, në anë. Vështësia është për thjesht tash këtë situatë me dimër, bora ka filluar. Nga ku vjen? Nga Fëndi Fshatur, Shikaj. Shikaj për po, po për Kukës. Sa është rrësia e borës? Po sa më 5 cm. Tëra, është arë gjatë vend dugurit. Sa ka rritë rrësia? 5 cm. Përbën nëjë problem? Jo, asë një problem, ne e mësu me burë më të mdoja. Autoriteti rrugor shqiptar ndërkohë kërkon nga drejtuesit e mjeteve përdorimin e gomave dimërore dhe zinxhirve për shkak të pranisë të dëborës në akset rrugore kryesisht në veri të vendit.